Përshëndetje. Jeni a praf me mu, me Danin, edhe sot kena me pregatit një recet, kastraveca apo tranguj, veror, turshi. Jënë shumë, unë i preferoj shumë ato në veren, i ha. Krej që kana duhen, më janë këto, kem 1 kg, 1 liter uj, falni, 1 liter uj. Këto kemi një lugë sheqer, një filxhan kafe i vogël, krip, edhe një gotë e çajit, ashtu, ufëll, apo edhe kështu një gotë filxhan i kafes, njëjt. Tash, na ja qesim sheqerin dhe kripen. Sheqerin e qesim puna që me elon ma të fort. Nus me elon me uzbut. Tash në këta e vlojmë, si të vlojnë e hekim. Në basi të vlojnë, ja qesim ufullen. Nuk duhet me elon shumë, vetëm me vlojt. Tash krejt që ka na duhet, është kjo, tjegulla, është 2.5. Tash i morim, këtu i kem trangujt. Edhe deri sa të mbushim. Kësilla i prejmë, jo të holla se matrasha bëhen ma të shishme. Kësilla i. Janë një prej turshive veror, janë shumë të mirë. I kam edhe do receta ta që më duhet mjau të regu për turshi kështu për verë. Që unë pa ta nuk moj. Ta deri sa të mbushim. Mundin edhe një spec mja qitë, është shumë, shumë i mirë. Tash, këta i kem bush. Unë këtu e kam një spec. I gjelbërt mundin edhe djekst me qitë. Nuk prish punë. Për mbi jala e bën shumë ani me kon e i djekës dhe bën ma të shishmë po nuk e preferoj. Kështu? Tash vetëm presim deri sa të vloj uji. Tash me uji është ka vlu, ka morë valen. Tu e kemi gotën me ufëll. Ja hedhe. Unë dikush mundet nëse nuk e ka për ngut, apo nuk dën me jardh shumë shpejt, e len me uftof ujin. Nëse dën ma shpejt e qetë të nëzit, edhe vjen për 2 dit afërsisht të rintrijën të gatshëm. Tash na ja qesim. Edhe nuk bon kur sësi me i qelë. Ujtë që na të pranë, e qesim edhe nëse kemi rezerva trangujtë.
Apo kastravecat, i qesim apet. Duhet deri këtu. Buzën buzë, që i thejmë. Puna që me mbulu komplet. Sepse mundet me na edhe duhet me lanë e taman është edhe duhet me lanë diku në temperaturë të mesme, jo shumë të nxehtë sepse mundet të gufin apo të shkumojnë edhe atëherë prishen e mbyllim dhe i lanë për një 2-3 ditë ashtu. Duhet me lanë e plak, dikon. Jo shumë nxet, ko është nxet nuk bën. Tashme, këta kanë ardhur. Janë të gatshëm. Kur e dim që janë ardhë, kështu është uji kur bëhet i trubëlt. Atëherë janë të gatshëm. Si që po shihet, në kanë ardhë mirë. Unë e du me kërku një. Shumë të sheshëm. Turshia që e preferoj mas shumë të është kjo. Mos harroni me bo subscribe. Faleminderit shumë që po më ndjekni. Këto janë recetat e mia, shpresoj që po ju pëlqejnë. Shihemi shumë shpejt edhe shihemi në recetat tjera.